Miqë të emisionit fol për shëndetja. Ky është takimi ynë i fundit për këtë sezon dhe një moment reflektimi për të ndalur dhe për të kthyer kokën pas e për të parë. A e përmbushëm misionin tonë për qenë zëri i qytetarëve, zëri i njerëzve të thjeshtë, e atyre që kanë halle dhe probleme dhe që duan që zëri i tyre të dëgjohet lart në qeveri pa filtra e pa censur. Në harkun e 10 muajve ne kemi realizuar 40 emisione duke i rënë Shqipërisë kryqe tërthor. E duke ndjekur gjithmonë zërin e protestave qytetare. Sikundër e dini, emisioni Fol nuk ka një studio të saj, por e realizon emisionin në terren, me njerëzit e thjesht, aty ku ata jetojnë, pa analist e komentues, thjesht dhe vetëm popull. Nga 40 emisione, ne kemi përzgjedhur vetëm 15 më pikantet dhe i kemi përmbledhur ato në 60 minuta. I ndjekim. Sot emisioni Fol është postuar pikërisht tek kodra e Priftit në Tiranë. Siç e shikoni pas krave të mi ndodhet një fushë e madhe ku ishte projektuar për të kaluar gjurma e unazës së madhe. Projekti sipas banorëve është devijuar së fundmi në këto vitet e fundit dhe në vend që të kalojë te kjo fushë e lënë qëllimisht për të kaluar unaza, sepse është ditur, kalon te këto shtëpi që shikoni pas krave të mi dhe prek, jo pak po 10 shtëpi dhe rreth 60 familje. Të gjithë që jemi këtu, kemi dashur të blejmë këtë tokën që është përballë nesh, që është lënë lirë. Është tokë më e mirë, kurse pjesa ku jemi ne ka qëmprua, më thjesht ndërtimet e kanë sistemuar, dhe në është të nga pronarët nuk e shesim, sepse aty është të gjurma e unazës madhe. Kandidate për deputete dhe bëtë deputete, kryetare aktuale e kuvendit, zotënja Nikola. Ajo ka ardhur dhe nga ka thënë, këtu të ju është bërë një devijim. Do në votoni ne dhe ne do të qojmë në vend ku ka qenë. Ju thoni që ka një devijim dhe pas devijimit, kush qëndron pas devijimit? Pas devijimit janë ata që kanë lidhje me segmentet të caktuar të pushtetit. Tek kryeministri keni trokitur ndonjëherë? Me imele, me mesazhe dhe nuk ka pas përgjigje. Nuk jam kundërshtim me zhvillimin, zona le të zhvillohet, rruga le të bëhet, atje ku është më e mira. Duan atje, atje dhe ta bëjnë, ato janë shteti. Po ne të na japin atë që na takon. Unë kam me qërësi 4 pronsije, 428 lek i metër tokë, me i paket cigare, ma kompenson shteti. Unë punoj me një rogë prej 400.000 lekës ose 20.000 lekës të reja, jam veti 4, unë nuk kam mundësi tjetër me bo as shpi, as me ndimu, as prindërit se kam dhe prindërit. Vetëm do shofë rrugë dhe gurbetit pasaj, të morë familjen e tikin gurbet, se këtu nuk ka as një lojë shprese. Tom Doshi, kush shoku kujto është? Ti po thua që do të jetë Tom Doshi në anën tjetër? Tom Doshi është atje. Bashk me një tjetër, me Kastratin. Kush janë ata? A janë shokët e Edi Ramës? Njerëzit e Edi Ramës? Ju e keni të faktuar këta, apo e keni me të dëgjuar? Po të faktuar me janë ato, gjithë të japin vetëm atyre venet me botok, shpia. A i ke fjallën për vëndet tjera? Jo do mos dëshmërish për su? Gjithë pjesën më rapa nesh, gjithë Tom Doshi e boni. Okay. E kam u shkodhën komplet. Ani nga Polçerlani Tom Doshi, ani Tom Doshi, ani Tom Doshi. Si që ka kjo punë kështu? Pse i kan vetëm ati? S'pas ka tjerë pronar këtu? Vetëm ai që ka. Kuptoj. Nëse një ndër ka rëndësi shumë se pri ati. Shiko. Pri ati. Po e bin rrugën këtu. Nëse po të kishim pas një dokument do të ishte më e faktuar sepse këto pastaj mbetaj në do na quaj kryeministë Kazan pastaj. Kazan. Vetëm quaj mu Kazan ai, se ja qisun Kazanin aty. Dhe kemi ardhur pikërisht në Porto Romano sepse këtu po luhet një dramë e madhe në kurrizë të qytetarëve. Dhe është pikërisht fabrika që ndodhet pas krave të mi, një fabrikë e vendosur rreth viteve 2014-2015, por së fundi kjo fabrikë ka filluar prodhimin në masë të enëve të gazit një përdorimshe dhe po kështu edhe të bombulave që mbushin çakmak. Ku mendohet se janë të paktën si kapaciteti instaluar rreth 2000 mbi 2000 ton gaz i lëngshëm, ajo që i tren banorët, sepse ka ndodhur disa avari të rënda. Madje ka arritur deri aty sa një pjesë e fshatit Porto Romano dhe të evakuohet nga frika dhe rreziku i madh se mund të shpërthejë. Vitë 2018 ka pru bombë në të kitu. Ka pregatit shtratin aty për 20 bombë. Jo, 9 që janë.
është përgatitur bazamenti për 20 bombla. Radhën e parë ka plasë tumrena. Radhën e dytë ka plasë boti aty me tanë. Kanë hikë, janë evaku banorët komplet. Radhën e dytë ishte kjo këtu afër shkollës, shumë afër shkollës, që janë gjitur me shkollën këtu, që janë rreth 700 nxënës aty, edhe ambulanca e fshatit. Edhe aty u evakua? Edhe aty janë evakuar. Kemi lemër policinë, kemi lemër bashkinë, kemi lemër prefekturën, kemi lemër komunën, kemi lemër gjithë anej. Edhe deri më sot nuk ka ardhur askush mu ta komi ne. Zjarr këtu u bë. U larguan njerëz dinin nga të iknin. Punëtorë që punonin këtu iknin me vrapande. Zoti na ka ruajtur kur i thon. Një nxën shkolle ka shuar prindri në urgjencë. Nga gazi, nga ju bloku frymarrja, e ka shuar në urgjencë direkt. Nuk e di se sa nxënës tjerë kanë shku këtu ke duke qendra shëndetësore. Edhe ajo që thotë ki komshiuim tu që ishte 200 metra lartësi flak, ajo ishte super e vërtet. Një miket jetë një deputet, të vinë, urgjent ata, zë morë votat të zvinë asë jetë. Ta shinë, na vinë, thonë, hajte, votoni. Asë për një nuk do votojmë. Si të votojmë për këtane? Të marrin masa urgjente këtë, se popullë ishtë në rrezik. Me shkuk më pa, më ti me flakë, hikim, në nuk e fshim aldës, a më në hikshim, a këshim e penga matën, me hikshim pri frike. Një bomë gazi, po dëmëtoj një shpi, dhe kilqë. Po të në leta gazi qënë të, kjo është një krim që i bëhet kësaj zoni, është e pa prenushme për çdo njëri që i thot bukës buk e uj në mes shkollës, në mes banore, kje keqe që ka kapë këtë zonë. Këtu jo vetëm ditën, po edhe natën, ne nuk hapim pengjerët sepse vjen era gaz. Po këto punojnë punëtorë që punojnë këtu, janë gjithë zonës dhe prandaj ju ka thënë, në qëfë se ju do dilin protest, do nëzirë nga puna. Ato kanë halë të mori një 30 lekë shtanë bukë. Kur në momentit do humbasim durimin, do të apsoj si fabrika lëkurës. Do të heqim zvarë, e të shkëj nga të dojë. Edhe letë hapën burgjët për ne banorët këtu. Sot, si kundër shikoni, unë jam në një palestër. Është palestra e cirkut kombëtar. Nga të pak të të ambjende që i kanë betë cirkut kombëtar. E pra, prej një viti, cirkut kombëtar, arena e madhe, shtëpia e cirkut, ajo çadra e famshme, ku fëmijët gëzoheshin sa herë që hynin brënda, pra preknin magjinë e cirkut, nuk ndodhë më, është sheshuar, është rrmadhë. Por vazhdojnë këtu tek palestra, kjo kam betur. Sa doj që thoni do prishe, ne prap nuk e besoni. Se nuk besonim çdo vit të punë atëri që prishe një arti, ka i bukur, ka i dinjitos, ka i vështirë dhe i ngritur me kaq shumë mundime. Dhe është një art që do shumë kohë për të zhvilluar, që ose ky brez do ndërpresi këtë punë për të krijuar një cirk nga para, do të vite shumë vite. Jam 25 dhe kam 20 vite pjesë cirkut kombëtar. Që 5 vjeç. Në momentin që është shëmbur çadra, të kujtohen gjithë vite që ke punuar aty. Edhe është diçka shumë e keqe. Deri tani 10 veta. 10 veta kanë ikur. 10 veta. Ku kanë ikur kryesisht? Gjermani, Angli. Atje në profesion apo kanë ndryruar profesion? Po. Në profesion. Pra Gjermania mirë që ka merr mjekët edhe të tjerët, në mërë dhe artistët. Unë jam mjeshtra, kam 30 ca vite punë. Gjithashtu kam dhe vajzën, që është breziri, edhe ajo ka të paktën 12 vjetë, që është artista. Po mendoj që së shumë shpejt ta nisë edhe vajzën, sepse këtu është patardhur. Ka qënë një nga ditët më të vështira tonat, edhe kërë kujtojmë, në mbushën sytë me lotë. Se kemi një jetë këtu. Ato 65 vite të cirkut u shkrin në 60 minuta. Ne kemi luftu me përmarimin, kemi luftu me policinë. E mbëjtëm cirkun në 97. E mba pasioni, e mba zemre, e mba jetë që kemi mundur. Rohja në shërokë të qesharake, në marim 60.000 lek. 600.000 lek të vini jetën rrezik? Kjo e punë shumë rrezikshëm, se kjo është punë live. Që ofësi një këngëtarë, fut kasetën edhe këndonë, kurse ti të performosh live, ti e përballë me rrezikun. Çdo gjë është live. Tani, me rrok të ullet, në këto kushte, pa kushte, pa banjë, si vazhdoni për para. Prandaj e them që është pasioni, është zemra dhe rjeta që kena udhë të në social. Unë kërkoj nga kryeministri, me qënë se ka qënë ministri i kulturës edhe është vetë artist,
në mënyrën më të shpejtë. Vetëm të ngri një çadër edhe një palestër për këto artist që kanë dhënë vinë që 6 vjeç edhe janë bërë 17-18 dhe ikën shkëputen nga cirku edhe vazhdojnë shkollat edhe ikën fare. Edhe nuk ka artist. Duhet thënë që jemi unikal dhe jemi të vetmit, jo vetëm në Shqipëri, por në gjithë Ballkanin. Vetëm shteti shqiptar ka një cirk kombëtar në gjithë Ballkanin dhe ta shikosh cirku në këtë gjendje është për të ardhur keq. Prej vitesh kanë munguar fondet e investimeve. Të paktën në që në 2018 dhe deri sot që flasim, fondi investimeve në institucionet cirkomtare është 0 lek. Ne na mban vetëm ky art këtu. Domethënë se po të ishte diçka tjetër, asnjëri nga këta persona që sot janë këtu në palestër nuk do qëndronin asnjë ditë në Shqipëri. Po nisim emisionin e sotëm krejt ndryshe. Sikur ndër e shikoni, unë jam akoma i veshur me çizme. Sepse ndodhem në zonat e përmbytura, në zonat e goditura nga përmbytjet në Shkodër. Situata është e trisht. Edhe pse uji ka hikur, unë ndodhem në Kuç, pasojat janë jashtëzakonisht mëdha. Me 2000 metër kub, 2200 metër kub, nuk na vjen uji në shtëpia. Kja kanë katastrofë. Ata nuk e kanë llogaritë këtë punë që na kanë edhe kiri. Kanë shuar edhe drinin. Po kanë shuar në mënyrë jashtë masit, jashtë normativit. 60 ose 70 shtëpi që kanë pas 80 cm ujë prezent. Me 80 cm ujë në shtëpi, të prishet komplet jeta, të prishet ekonomia. Unë si kryeplak i fshatit nuk kam pas asnjë njoftim. Kam frikë se as administratori, as kryetari i bashkisë. Kjo fshat që jeta me bujqësi e me blekëtori, tu ka marru komplet baza ushqimore. Të janë shpia tërmetit që i ka bojnë vërhojtë të qyshë 79. Pra janë shpia egzistuse? Pa, egzistuse. Shati vjetë më vaj dashëm. Nuk kam i prej trullë të atje marrë me banë ujën e. Kjo ka kënë një ujë katastrofak. Ka kënë shumë i shpetë më vaj dashëm. Nuk në ka premtu kohë me mora cilaj maset. Ku që është lëgje qytetit. Ja, 3 km është. Am kuptan? Tlehet ku që? Mos duhet, këtë është tu. Gjithmonë përmytjet fshatin Kuq kanë kënë nga keq menaxhimi i hidrocentralëve. Nuk bënë shkarkime duke e ditë që kanë me ardhë të shina këta prumje. Në vendin tanë do të ishte ministja e bujqësisë, Zoja Krifca, dvite këto të shifte domet. Po ju faleminderit si artë ju, ishala e shef Zoja. Në 10 ditë përpara, i të zëndarit këtë thotë, me na mytë në këtë, ja, në, i këtë se këna menu, gjama pa pritën. Ujë në kërë gjithmonë, nuk është e zëkur se s'na kërë dhe herë ujë. Ujë këna pas gjithmonë. Pa ja për një orë, për dy orë ujë të zëzën. Ke marë lekë, jetë shpërblyre në një, dëmë shpërblyre, se ty përmbytet ka ardhë nga i tërë centrali. Vetëm shpërblyre në 2010. Sa more? Qa ka marën 900.000 tre familje. Lëgërët e te. Si 900.000 tre ja dë vjetra? 900.000 lek. Dë vjetra? Vjetra. Ka 300 milion baba edhe vlaj. Lëgërët e te. E qa? Ai stres i kena i milion i lachën, trup, stres. Thote baba, dhe tish baba, fill më suit, i rojnë frakt. Gjithë tri nga këfshat janë largu. Por që janë largu ata tri? Ata janë largu se nuk shohin këtu një ardhmë, nuk shohin një perspektivë. Mosha ime ka mbet këtu. Miq të emisionit Fol, ndodhem në zëmër të zonës së 5 Majit. Aty ku në shkurt të 2022-shit, 10 familje u përplasën me policinë për të mbrojtur shtëpitë e tyre nga shkatrimi. Më gjej një person nga ato që u ka shumë shtëpia që i ka strehu. E dytë sa banorë strehu këtu të tërmetit, të 5 maj, sa ndërtime ka bërë të 5 maj, që nga fillime dhe në sot, pëse nuk ka fillu akoma këtu? Kam marrë edhe me shira, i lojtë të 200.000 lek shira, të shteti s'kam punë me ta, asë si kam kërku unim, asë më të dhanë unim kur, se e rion velin e diramën e në nënvorë dhe të kam miku i të u, që më kanë bërë ato. Nuk firmas, i dha si dha, kur hor dreshit të 400 milion shpeji, të hoa dreshit në atë bonosë. Buka grip dhe të ha. Ja shepe për referin dhe më kush duhet një të shumë i shtash, të të qako amren. Qa ka përënda? Me qa jeton në Liza? Ka uj, edhe buk. Ty në pa më shërën, në shemën shpajet, e në këto qirë, partia qirëtër, s'ka shakri, se ku i mi zhjall, as një. 5 mojnë e kanë nënë mas dorët, i kanë visi kam u armën, me në pushkatuhe. Normalisht në vesë në është siguruar minimalja, shtëpia,
është më pak tjetë për mund dyqan, se është për mundur asë njërë dhe me sa diun edhe pjesa e banorve që kanë pas dyqane, akoma nuk ju është siguruar një kontrat ku përfshjet si njësi dyqan, jo njësi banimi, por dyqan. Plus kontrata shkel me të dy akomët ligjin e shpronësimit, që është përmendur disa herë, nuk vendos as vendin, as ku, as kur. Se po të vje privati, ta të vlerëson, ta jep. Po ku futet qeveria, policia është e vjedhme. Ka 30 vite, një vjeç jam rrit këtu, me certifikat, me gjitha dokumenta, vjen me një VKM ai, të prish shpinë, me një VKM të merr jetën. Kush ta ka dhënë të... Edi Rama vet personalisht. Kjo është luftë. Më mirë bi bomba këtu edhe vdesin 100 sa të bëj këtë gjallë. 30 vite, vujtje. Para Serbias kur kush nuk duhet të kishte bën një gjë që bën Erjon Velia. Ky që bë këtu në banor për mua është kriminalitet. Ky ka vrarë. Shko me në gjerë jashtë si me të vërëndrysh. Rënojat e shtëpive që u shkatruan me argumenti se këtu të ndërtoj lagja e re për të dëmtuarit nga tërmeti, kam betur në vënd. Rënoja, gërmada, kudo. Asgjë nuk ka ndryshuar për më tepër, është kthyer gati në një landfill, pasi këtu hidhen gjithë farë lloj mbetjesh urbane dhe jo vetëm. Shikoni vetë pamjet. Parë situatën në terren me drejt shtrohet pyetja. Çfarë është bërë me familjet që mbetën pas tre? Ku janë ato sot? A morën strehimin e premtuar nga bashkia? Un kam Gjinin, që është një nga banorët dhe një zë i fortë në gjitha protestat e banorëve të 5 majit. Gjin, ku ndodhen sot familjet? Sot familjet mund të them që parafërsisht gjysma janë jashtë shtetit, Mihal edhe si mas gjasave nuk kanë men të kthehen më, ose pse s'kanë ku kthehen. Një pjesë janë për shtëpi me qera, diku më afër, diku më larg, si mas rastit për të gjetë një shtëpi, sepse është e pamundur të gjesh një shtëpi me 200 mijë lekë të vjetër që jep bashkia, pra ne janë degdis më herë sa ndej këtej në periferi. Janë rrugëve. Jo, rrugëve, jo, sigurisht janë rrugëve, nuk marrin qera disa afare. Nëse kanë qenë tre familje mërni, nëse kanë qenë disa, Mihel, familje, edhe ato nuk marrin fare se jo, po ke një shtëpi tjetër që fakt nuk kanë shtëpi, po se ku ja kanë gjetë të gresin se di. Ka familje që kanë marrë dhe edhe kredi, edhe jo kanë shem, po e paguin edhe qera që nuk jo jep bashkia. Ju keni denunsuar me forcë në emisionin Fol të gjitha padrejtësit në datën 1 dhjetor të 2022-shit. Pati reagim? Po, në përgjithësi njerëzit reagojnë edhe bile shumë veta me flasin edhe në rrugë, sepse nga emisionit në kanë njofë. Thonë, o po, ti e i 5 majt, po, hëmëre, kine marrë shpia? Jo, më s'kina marrë shpia. Po, mërë, kështu ka thënë Erjon Velia? Po, Erjon Velia ka thënë, po, ne shpia s'kemi marrë. Jo, vetëm unë, por asnin nga ta që njofon, asnin nga ta që kam një gjuhun, edhe që flitet, nuk kam marrë shpia nga gjithë këtë pelkë që janë përishë nga këtu dhe rritura babret. Jemi rikthyer sërish në Durrës sepse drama e mira familjeve në Durrës ende nuk ka marrë zgjidhje. Tre vite pas tërmetit, janë të shumta familjet që enden dyrëve të botës me qera dhe nuk e dinë se ku dhe si do të jetë fati i tyre. Po je qera marrës, je pa qera, vetëm kaq ti e bashkia. Pra të grabit tokën, të mafianën edhe vje funia. Thotë të shi, do shkosh edhe atje në Shinavlash, po të ishte për Shinavlash, ishim ble shpijet vetë atje, ne i ble me zdurë se shpijet. Shinavlash. Së është blera para partë, kësa i shpije me atë shpijen atje. Atje nuk të shko njëri, atje është knetë. Ato du të na internoj në eva atje, të na qënë në burgosin atje të gjithet, në burgosin se atje është një kanal i malë që derdhen gjithë ujat e zezat të durësi. Ku jetot atje, atje nuk jetot asë për verë, asë për dime. Pse duhet na burgosin neve qytetarët e Durrësit? Për çfarë arsye nuk e meritojmë? Përfundojmë atje? Pa, s'kemi ne të shku të kënedës. S'kemi ne, ne jemi pensionisa, ne jemi... Ështërp? Kur Edi Rama ka qenë kryetar, për kryetar bashkije dhe nuk e mori nga Lulzim Basha, kemi qa, duke di që kryeministri jonë dhe bëhet si ba për poplin e për Durrësin, se e kemi votu të gjithë dhe e duam shumë. Pra një lutem kryeministrit tonë, si baba e këti kombi që është, për ne banorët e palatit në dregjoni këtu, të mori masë dhe të në regulloj palatin si që në tha. Kemi tre vjetë
edhe unë jam një plak 70 vjeçare, edhe du që du deske shpia ime. 4 muaj pas emisionit fundit të realizuar në Durrës, ne rikthehemi në të njëjtin vend. Të flasim me banorët, flasim me bashkimin, që është një prej banorëve të pallatit ku janë realizuar këto emisione. Bashkim, çfarë ka ndodhur në këto 3 muaj të fundit? Absolutisht asgjë në botë, vetëm ka ndërprer komplet Boncin dhe nuk ka ndodhur asgjë në botë fare. Njëkohësisht edhe prokurori i këtij pallati, si ka pas çështje të këtij pallati, është shkarkuar politikisht nga KPA-ja, nga mashtrimet që ka bën, por asnjë lloj ndryshimi nuk ka, siç e kemi trajtuar fillim edhe sot po kështu. Pra, pallati mbetet rrezik. Pallati është shumë rrezik, është shumë rrezik. Inshallah s'ka një lëkundje se vetë ta kuptojnë mbrapa, po të ketë një lëkundje dhe kuptojnë këto se çka ka. Sa është devijuar pallati? 86 cm ekspert. 86. 6 cm ekspert. Në gjithë anët, ana më e vogël që ka ikur 40 cm. Dhe nga rrezikon të bjerë? Në nga gjitha krahët, por sidomos në krahën e veriut është më e madhe se ka kaput hekurin mes. Pra mbi këtë pallati. Mbi këtë pallati këtu nuk bëhet fjalë, po edhe çesi përpara, mbi këtë nuk diskutohet fare. Gjithë lloj borxhi kanë ndërprerë fare se i kanë shpenzuar për votime, thonë tërësh i kemi shpenzuar votime, s'kemi. Sa kohë u bë për bonus? Po e bën 6 muaj. 6 muaj. 6 muaj si bonus asi janë bëti. Çi po ja bëni? Hiç, po kemi ngjerë shumë. Të nderuar teleshikues, përshëndetje. Ky është emisioni Fol dhe unë jam Erion Skëndaj. Dhe si gjithmonë, Fol zhvillohet në terren. Në terren sepse në terren ndodhet populli. Ai ka halle, ai ka probleme. Pas meje, shikoni janë objekte 1, 2, 3 dhe 5 kaçe të kombinatit. Sipas të gjitha gjasave këtu ka një projekt shumë të madh, të prezantuar nga kryeministri një apo dy vite më parë, mos gabohem, dhe që quhet Kombin Art. Shumë prej shtëpive, shumë prej objekteve që shikoni këtu pas krave të mi dhe që ne do t'ju apasurojmë dhe me dron, do të shëmben. Janë ndërtesat ndërtuara para viteve 90 të klasifikuara DS4, DS5. Banorët kanë reaguar me njëherë sepse banorët kanë mësuar prej bashkisë se do të duhet të spostohen nga këtu ku jetoj tek zona e re që po ndërtohet pas kombinatit të tekstileve. Dhe këtu banorë ndajnë me qeverinë. Janë banesa, 2 kaçe, 3 kaçe maksimum, dhe që është spekuluar goxha me faktin nëse do të prishen apo jo, pavarësisht nëse janë apo nuk janë të dëmtuara nga tërmeti. Kështu në kombinat, fillimisht kanë që rreth 1450 familje që merrnin bonus. Ky numër ka ardhur dhe ka rënë. Vërtitë diku të rreth 1000. 1000. Vetëm në zonën ku jemi ne janë 16 pallate. Po abuzohet me ne tërmetit. Pse? Pse? E para kanë rritë çmimet e shtëpive, e dyta po jetojmë nëpër lagështira, po rrim të smur me dy fëmijë. Si s'vjen një herë kjo bashki, një herë ky social, ku po jetoni më? Si po ja boni me dy fëmijë të vegjël? Po u bë 4 vjet, bonusi nuk është hera parë që e vonojnë, ka 2 muaj pa dalë. E ne kemi marrë borxh. Sa para borxh ke marrë? Që nga tërmeti? Sa dush, nuk, mbi 4-5 milion. Të jemi në rrugë të mollë, kemi angë për jashtë, kemi ne të rrugë. Ti ke ndetë në qadër? Ka qenë një qadër? Po në qadër, po në makine, po për jashtë fare, po për jashtë, edhe për jashtë. Me gjithë fëmijë për jashtë? Me gjithë fëmijë, nuk na çdo ndihma e parë. Më thu man, atje ku i prishën i bon. Laç, atje ku i prishën i bon. Në shijak, atje ku i prishën i bon. Neve do na heqin gjithë ne. Edhe po ju tek atit me thonë, on vaqar, o te pularia, on tet, në një kohë që jo që se pranoja, s'kam për ta pranuar, unë nuk prezendoj se do gëzoj shpia. Ne do rrim të këto barake tona, edhe pos në dha ti riparojmë, do i riparojmë vetë, edhe pos u riparojmë letë shemet, ne të vdekur e vdekur jemi të marumë. Si biznes, ka 30 vjetë që po paguajmë taksat neve ati, unë kam 25 vjetë që kam blerë ati. Kam derdhur gjithë në jetës time në kurbet që kam punuar, pra pronë. Dashis më ka pyetur njëri që të më thotë do të aprisim këtë në këtë pronë, edhe këtu ku e ke, do të amarës prapa, do më japë në vaqara, së më ka thënë njëri fare. Me sakrificës të madhe, edhe me kredi, po? Edhe me punë me familje nga mëngjezi deri në darkë, edhe vjen një ditë sot, edhe thotë që pallati do prishet, thotë, ti thot. Pra ty nuk ka njeh fare si biznes. Mo nuk ma njeh fare si biznes edhe thot edhe shtëpi thot se po ke ti ke një shtëpi 60 metra katrore thot. Po un kam dy fëmijë.
Pra ti ti del fare fare fare. Po tash kë akti normativ këtë përcakton. Kam qenë emigrim 25 vjet. Herdha të investoj lekët e mia këtu në Shqipëri. Po këtu nuk ka drejtësi. Nuk ka logjikë. Ne do ikim me çanta siç erdhëm prap. Startojmë emisionin Fol këtu në Dibër. Kemi udhëtuar nga Tirana në Dibër sepse kemi ardhur në një nga fshatat më të bukur të Dibrës, por që fatkeqësisht në 30 vite nuk është vënë dorë fare. Në ditët e fundit kemi parë se si banorët përleshen me policinë sepse bashkia e Peshkopis ka vendosur që të vetëm në rreke ujë që mban gjallë një fshat të tërë, madje jo një fshat, po tre fshatra, kërkon ta marrë për të furnizuar me ujë Maqellarën, që është një qendër administrative e gjithë fshatrave të zonës, por që ndodhet më poshtë se ku ndodhem unë. Është fshati më i bukur, fshati më i varfër në zonë. Investimet në fshatin ton deri më sot kanë qenë zero. Asnjë lloj investimi, as ke rruga, as ke kanalet e zeza, as ke ujë i pishëm, asnjë lloj investimi fare. A ishte ky fshat turistik? A ka qenë një tabel këtu? Ka qenë një tabel, po tabela u prish. Se u përplas një makinë, pas një lloj marrëveshje, pas një lloj komunikimi me banorët e fshatrave, vetëm kur na vjen fadroma atje poshtë ke fshati, edhe ne ngelëm aptas, edhe nuk dishim që si të veprojmë. Burimi që është atje që tentojnë ta marrin këto, burimi nuk ka ujë edhe për neve. Nuk ka ujë. Po në verë çfarë ndodh? Në verë këtu katastrofë. Zero, vomje mi ke, totalisht. Atër për të argumentuar çdo fjalë që thotë Gzimi, do thonë dhe banorët e tjerë, ju lutem, pamjet se si në mënyrë primitive, në vitin 2023, banorët me pagure, me disa tuba që i kanë shtruar vetë, marrin nga atje lartë e sjellin tubin në mënyrë më primitive të mundshme. Në 98-ën tu është bë një investim i vogël që u shtru rruga prej Maqellar deri tu me zhavor në fond i zhvillimit shqiptar. Po s'kishte asfalt fund i zhvillimit, aty e la. Ti zhavor që u shtru tu deri Maqellar. Prastaj prej Maqellare deri në Çiposhtër e bën me asfalt. Këtë pjesë ton kanë ngel si çveshini. Kimi fikte gjen gjethi. Ne vinë marrin ujë. Jeta jonë është me ujë, pa jo ujës të rënda, dekja, a do një adisni, bëjnë ujën në dri, në bëjnë ujëti. Ne me ujë rënë. Që këtë ujëtin këtu, me na e marë ujëtin, me e mbarojmë. Atere do me ikë komplet poshtë, se s'kemi që bëjmë. Ajë nuk është një ujë silës, ne kemi bërë me sa mundësi kemi pasë, mes kemi bleqat atë tuba i kemi vu, ma te për jenë në si përfaqës se sa janë në tokë. Se ne vetëm jetë ndabim, ujë nuk jabim ma. Unë grijem nga shpia, shkoj ke këmëshia lesit. Neve, ajë ujë nuk në njafton për të pi, e jo ma për të vadit. Janë 1200 dilim tokë për të vadit, ne mbjellim, zmbjellim 30 dilim, 10 dilim. Edhe ato, zrijemi vla, katundar me katundar, shok me shok, në kone vaditjes. Edhe njerë për i thonë kretarit bashkisë. Të lutemi, mos na provoko më. Mos në gërkot të nga zhvasis. Ky është emisioni Fol dhe unë jam Erion Skëndaj dhe sot u flas në një nga vëndet më të bukura në Shqipëri. Është kanioni i Sinecit dhe unë ndodhem pikrisht, eksaktësisht, tek burimi i Sinecit. Për këtë vënd kaq të bukur, po zhvillohet një betejë shumë e gjatë. Nga njëra anë janë banorët e fshatit Lumas dhe jo vetëm, që luftojnë që ky burim të rri i pa prekur, si që ka bërë natyra, si që ka bërë Zotit. Ndërko nga ana tjetër, është bashkia Kuqov, që çuditërisht ka gjetur që këtë burim ta kthej në një ujësjellës. Në dy krat e kanionit, shtrihen edhe shpellat, më lartë shtrihet Kalaja, një monumente të rralla, po janë pa eksploruara. 2200 e shpallur monument, Natyre, zonë e mbrojtur. Pasandaj në 2019-ën, me porosit veçan dhe me emër të veçan, Edi Rama, si kryeministri që ishte, e cilësoj që Sineci, burimi Sinecit, e ka shpallur monument natyre. Ardhja e Kreshnik Hajdarit, në pushtet, nuk e pyeti popullin fare, por e bëri fshehuras. Populli kërkonte kur e morën vesh ne, ai nuk vinte te populli. Ky tubacioni që kanë shtrirë, se për këtë keni bërë betejën, apo jo? Po, betejën, për këtë. Ju thoni që këtë tubacionet
Do ta prish komplet këtë të bukuri? Po po, shikoje betone ka qenë me shkurë, siç janë shkurat vetë, ka qenë deri mos lumit që me shkurë me kështu. Pra këtë gërmimin, këtë prishjen e kanë bërë me thika, me skrepa, me kështu. Këtu në Shqipëri janë oligarkët po drejtojnë vendin. Nga vitin në vit turistat janë shtuar. Turistat tuaj flasim. Vin turista? 18.000 për vitin që kaloi. Turistat tuaj. Është e matur 18.000 këtu në këtë vend. 18.000 të numëruara. Vun duart në kokat asaj, ishin ato, po çka kanë, ta çka bën kështu, ne ai tub aty dhe ande nga ne spreken burime ca e ujit. Tu kam rriur po vetë 80 vjeç. Ky lum për neve, është jeta. Ne me këtë jetojmë. Kur merr ujë, ço tok nuk punon më. Pati dhun nga policia? Pati shumë dhun. Dhun ca njerëz shkojnë në spital këy. Ja ku është ashtu. Ka shkuar në spital, zotria. Në spital shkoj atë ditë. Kur ky ujë nuk është i përdorshëm, ku do ta çojnë? Pse po e marrin? Pa e për ta quar salinari në urdhë vajgurore të komplekset që po ngreja atje. Ore të shikon, prishet kjo bukuri, kjo ka qenë mëruar dhe rikëture me pyje. E kanë shkatruar ta. Qështë ta lemneve? Ta lemneve të talën ata. Tha mos të dali gjuhet tia, tha se do rrisim kafshët, të mos të vriten kafshët. Ku do të rrisi kafshët e? A ujë? Ku do vi dhe pra të pinj ujë këtu? Ku do vi një ujë, ku do pinj ujë këtu? Më thanë që keni filluar të shisni nga një çik prodhime. Po, që kur ka filluar biznesi. Biznesi. Benim na një zog. Vinin turistat? Po, turistat këtu. Shumë italiani rek. Na mbroheni sot që italianë. Pa mbarim turistat. Mbroheni bravo. Si mos lvisni këtu. Edhe dhe janë ushqime bio. Ja, se ne nuk vem të tregtojmë në Berat, se ne na vlen rruga shumë. Absolutisht. Edhe në Kuçovë zvendot. Ishte fat i madh, ju keni fatin e madh. Po, dhe vin ai mari këtu. Një meneve jemi të vdekur. Zgjidhjen do na japin Edi Rama se un kam thënë. Edi Rama është një artist që s'mund ta prishin një vepër zoti. Po ai që nga një kryeministër që vetëm për pralla dhe për zgarravina. E ka emrin Lumas, po e more ti ujin. Qa t'ja vëjmë emrin pastaj? Shkrumas se do t'a shkrumbosht i zoti kryeministër? Këshu i mbron ti, njerëzit, do t'i thash, do t'i vdesësh për së gjalli, po hajde, o na i lirë këtë burim, ose hapi burgjet për ne, se atë tuben që ti ke vendosur atje, ne do t'a heqim, se duam t'jetojmë, jo se duam që të bëjmë dëmë, po duam t'jetojmë jetën tonë, jetën e fëmive. Kjo është jeta për njerëzimin, e jona e familjes e fëmijëve. Të lutem, zoti kryeministër. Kam ardhur në Burzull dhe pas krave të mi, sikundër e shikoni, në këto momente kam mjete që kanë hyrë në fshat dhe po punojnë. Çfarë thon banorët? Çfarë po bëjnë këto mjete në fshat për aq kohë sa ata nuk janë shpërblyer për pronën, pra nuk janë dëm shpërblyer nga shteti, sikundër edhe e kërkon ligji. Ky shtet nuk po jep asnjë zgjidhje. As për rrugë ditësore, as për nën kalim, as për vlerën e tokës, as për vlerën e banesave, se gjitha këto do të ishin bo ma përpara. Nga 7 muaj që ne protestojmë, pak të në të ishte bo në zgjidhje. Jo, a, lasi kur është fillimi. Firma puno, 7 muaj ne protestojmë, ata punojnë dhe asnjë zgjidhje nuk ka. Nuk është e lehtë nxjerrësh jashtë nga shtëpia, as me ditë se nga do përfundojmë. Kam edhe 7 dylim tokë, në rase nuk po atë rrugë dytësore, unë jam e vdekë më përvejtë. Pra ty të merët e gjithë toka? Komplet toka, e shtëpia, gjithës ngellet asnjë lloj gjoje më. A unë dhe shofë, sa dhe shofë, pra ka aktet këshia dhe bëjë. O se qërë, se si, se ku. Unë nuk i bëj ditë, vetëm kur t'i bëj realitet. Se më shësas durimi, më shësas. Se i thonë 63 vjeqe, t'hypsh në shtyllë, nuk është e letë. Një nonë 63 vjeqare, një invalid e pune, me i qeset ma dhe me i lache që pi unë, ato edhe karavele, qokolata, tash, janë të danshme, jo gjitha ato i lache që përdarëm. Zotëria e ka do e ndërtoj rrugën për interes, për fitim, dhe ka një garant prej 20-30 vjetës, që nëse nuk arrin të ardhëve të parashikua shteti, e dëmshme me qëfar, me qmimin e pronës tonë, që nga 85 euro, 100 euro, apo 50 euro që është tregu në 4.000 lek të vjetra, në kjo është garancia që këto qeveritari garantojnë firma, edhe këto firma i kanë po vetë. Kjo paqauria madhe që bëhet të në fshatin Bërzull që e da në tre katunet të shime thonë, ose lagje. Ky projekt është bo me Google, ky projekt ka lëviz 2-3 herë, ky projekt
nuk ka nën kalime mbi kalime. Pra fëmijët ne maton detyron të shkojnë kamës në shkollë, këto që ne shkojnë bërzull. Ujnat kur bindeshin, na mysin kët siç e mytën kët cili paku, na mysin vetëm i fshat shpëtoi. Vetëm nga gatunion mund gjen tik shumë të ri. Pa piksa zollahudës madhe që ndodh tu, vetëm Shqipëri kanë hik, domethën bi 2-300 të ri fare hiç fare. Që nuk dim gjos as e ka shkojnë, kanë hik sepse nuk jetohet pra. Tokën ta merr, shpinë ta shem. Ju do i vazhdoni protestat, a? Protestat nuk ndalojnë derisa të zgjidhet problemi. Po, i banorëve të Borxhullit, ne protestat nuk do të ndalojmë sikur qoftë dhe deri në pikën e fundit të jetës. Un ika. Unë kam prej biletën. Unë kam thonë në media publikisht do flirej vetën, sepse asos durimi, nuk ka durim ma. Unë sot kam ardhur në Vashaj të Elbasanit. Shikoni të pjeshk. Ja, kështu janë të gjithë kokrat të dëmtuara. Kam mjaftuar vetëm 20 minuta. Breshër, një breshër i rallë, thonë banorët e fshatit, dhe janë bi 100 hektar pjeshk. Miliona euro të investuara në plantacione pa fund pjeshkës. Ja, ky është produkti. 20 minuta i ku kjo. Gjithë këtë problem, shife shumë. 20 minuta. 20 minuta, kjo kje vjelje dhe para. Maroj. Ivu. Gjdo jo. Neve falimentu. Domi, kjo është bo këtu. Diku për roj vete 50 kg. Për 1.000 roj, i bi 300 kujtal pjeshk. Nuk po e zgjeroj më të epër. Herë 600 lek me satarja, i bi 18 milion lek për 1.000 roj. Gjdo kush në ne këtu ka të paktën 700 deri 1.000 roj në pem prodhuese. Jemi minus 20 milion për çdo familje. Po, si vjet jemi minus 20 milion, 15 deri 20 milion lek minus për familje. Në Vashaj, të paktën këtu ku ka kabreshër. Ne ndjum prej vitesh që këta janë emigrantët, do rregullohet vendi, sjellën edhe lek, ti investojnë, bojmë. Bukur, u kthem, erdhëm, investojmë. Ne 2 vjet kemi që po morim pe i shohim hajrin pemët. I pam vjetë për vjetë, këtë vjetë i mori vetë zoti. Bashkia ma e prapametme në Republikë, si bashkia Peqinit, një investim rrugë, për 2-13 vjetë nuk ka 1 metrë asfalt bomen, ose një riparim rrugë, ose të vitë bëj një kanal kullus, një kanal vëdicë. Ne me këto pëmë po merë, këto e kemi si të lami ka fshatë bukë. Ta njësim prapë në para jetën e të marë në thejesin të ikim. Se kështu i bi. Pra ju jeni aktualisht në Mëshirë Fatit. Ne jemi në Mëshirë Fatit. Ne gëdi kemi. Qiratë të tokës, shteti do e di shumë bukur se ne nga 2 dylim tokë kemi për frëm. 100 lek dylim i qiratës. Unë për te nuk kreju, se në kanë kreju shtetit e dirama. Kreni se ma ma minë Shqipëri, do investojmë, do bojmë. Ne i bi në lek, do investojmë këtu. Po pa shpresë. Investojmë pa shpresë. Vinë 2 javë, 3 javë para votimet. Bojnë vlatë, bojnë brozerë, premtime, me lisë, premtime të bojnë me lisë gjatë ato. Nuk më rojnë asë jetë premtime. Dhe bojnë gjdo gjonë hunë ato. Me lisë, me të shkrujnë. Gjdo gjonë dhe bojnë ato, derë ditën e djelë që bojnë ato votimet. Mas djelë e se ne këtu i herë, vetë më shkonja, miza, shëfë pasaj, që të kurvete ka arë që të hana trupi. Nuk kërë ministri të shkojë vetëm kaqë. Ta këtë e kokën e në fshati, se edhe fshati popullish. Vetëm shpenzimet, nuk kërkojmë hasë se diçka të jetë plenat, helmet. Emisioni Fol në qershor të 2022 ka trajtuar çështjen e komunitetit të rom në kryeqytet, duke u fokusuar në mënyrë të veçantë tek drama e 70 familjeve rome që jetojnë në Selit, që mbetën të pastre në vitet 2014, 2015, 2016. Pasi qeveria dhe bashkia u shëmën shtëpit me forcë, me argumentin se aty do të kalonte unaza e madhe. Dhe me premtimin se këto familje do të trajtoheshin me një strehim afatgjatë dhe deri atëherë do të trajtoheshin me bonus qeraje. Por e vërteta është se pas 8 vitesh, këto familje jo që nuk kanë shtëpi, apo strehim kokë, por edhe bonusin e qeras, një pjesë e madhe tyre nuk e kanë marrë ende. Edhe pas 8 muajsh. Ndjekim se çfarë kanë thënë vetë banorët e komunitetit të Rom në emisionin Fol. Çfarë ka ndodhur në këto 7 vite? Ku ke jetuar? Ku ke shkuar? Në këtë lagje që na u prish shtëpia, në këtë lagje kemi gjetë edhe shtëpia.
kemi asur shumë probleme, komuniteti ka shku dhe ta astjeria, e kam pa nga gjyra, nuk i kam dhonë shpi. Kemi 7 mëjë që ne nuk kam hedhur ka koma lekë. Arsyeja pse, to kanë hapur këtë pjesën e sistemi të Albanjës, se duhet një numër dogarie, duhet një pasport, duhet një email, to nuk e kanë. Se nuk di, nuk kanë shkollë, ai shumë që të dinë Albanjën. Pse të shkoj unë të pagoj 200.000 lekë letra të bëj, me Albanja dhe ku të adi unë? Ti, dhe di se që është i Albanjë? Jo, unë jam me telefon patatinash, që a do bëj me këtë telefonin unë? Ha? Unë nuk marrë me shasi gjohë, kusë marrë i veshë mi tonë që jam pashkollë, si ne edhe apo pashkollë. Ta shti ti leme dhe kalamaj tona të pashkollë. Unë në fillim fare bëra legalizim. Në kohë që do mirësha vërtetimin ke bashkia, sa shkova aplikova, sa shkova me marrë vërtetimin, e nëzorja e sa ma vakshu, sa më panga fytyra që isha e zezë, ma mori prape vurja të jo tha nuk taja. Po për qari, tha shuna, është liq nuk taja. Ja, me atë bur plak që është invalide dhe aje dhe unë invalide. Kam 6-7 shpia që pëndroj, ta shti nuk kam ku të shkoj, thot pronari, dil nga shpia. Pse të vuajmë akoma neve, për qar asyje? Më prishe shpin, mi e për shpire. Kam prit 8 vjet, akoma do të presun. Ky komunitet, me zor po jeton për jetes, për jetes. Nuk kam ku të punojnë. I vetëmi mundësi këtyre është që punon me punë informale. Pronari i shtëpisë po na nxjerr për jashtë. Unë dhe 2 muaj lind ku të shkoj. Shkollat na çojnë sa në një vend tjetër. Unë detyrohem iki jashtë shtetit azil politik kërkoj. Rrim 3-4 muaj atje, një vit na kthejmë prapë nëse në Shqipëri. Ikim nga e keqja, se t'jemi mirë në vendin tonë ne nuk largohemi. Po çfarë ka ndodhur nga qershori deri në korrik të 2023-shit? A pati reagim nga bashkia? Pyesim Nertilën, që është një nga banoret e komunitetit të Rom. Nertila, pati reagim nga emisioni? Reagim pati pak edhe ndikoi çik si më mirë. Sa banor nuk kanë marrë ende bonus? Deri tani mund të kenë marrë 10 banor. Nga 140 llogariteni se sa bëjë pjestoni, se sa mund të shkojë, se janë disa pengesa, jo pushimet, jo dokumentacionet që mungojnë, se si janë ti formuar tamam, dhe nga fundi gushë mund të ndali komuniteti gjithë jashtë dhe nuk e di se si mund të menaxhohet. Nuk të pritë më pronari, piti 6 muaj, të pritë presi akoma. Në lidhe me emisionin? Emisionin ndikoj. Ky shtet e dashka vetëm me emisione, e dashka me rritë sociale, nuk e kuptoj fare se si janë, si mund të menaxhohet ky shtet, nuk e di fare. Emisioni Fol nuk mund të lindte pa trajtuar dhe një nga temat më të nxehta të kësaj vere. Është përplasja midis studentëve të mjekësisë dhe qeverisë. Pasi kjo e fundit ka vendosur të mbajë peng diplomat e studentëve që diplomohen në Universitetin e Mjekësisë në Tiranë, ti mbajë peng për 5 vite me argumentin që duhet shkojnë të punojnë atje ku ka nevoja dheu dhe se këtë e kanë detyrim. Një paradoks, një kundërshtim këtu. Në qoftë kjo mas është një masë që po propozohet që të jep përshtypjen sikur jemi në një emergjencë, ndërkohë që deklaratat janë në të kundërt me këtë. Besoj jemi të gjithë të gatshëm që të shfrytëzojmë çdo lloj arme deri në bojkot të plot të mësimit vitin e ardhshëm ose kurdo që ajo kontratë të na vihet përpara. Situata që në të cilën sistemi shëndetësor ndodhet sot nuk ka filluar sot. Mjekët kanë 30 vite që ikin, palëmimet kanë qenë të vazhdueshme dhe të njëpasnjëshme. Nuk mund të korrigjohet ose të tentohet të korrigjohet një situatë akumuluar prej kaq vitesh me një mas të tillë. Do ishte thjesht një fasho mbi një plagë të pamjekuar tamam. Nëse disa të tjerë kanë pasur në mend që të shkojnë në Gjermani, të marrin atje një eksperiencë, të zhvillojnë një specializim dhe më pas të kthehen në Shqipëri, kjo kontrata do t'i bëjë ata, le të themi, armiq me vendin e vet dhe nuk do të kthehen më kurrë në Shqipëri. Ky detyrim, siç e tha dhe ju në fillim të emisionit, është një detyrim që vetëm në kohën e komunizmit është bërë. Mendoj që duhet nisur nga paga. Paga do të vej në një shifër që mjeku të mos e mendoj nga ana ekonomike largimin. Ashtu si që rritën pagat 200% për ministrat dhe deputetet, mendoj që duhet bërë e njëta gjë edhe për mjekët, por pa dyshim që pastaj regulimi i sistemi shëndetësor në gjithë aspektet e veta duke filluar nga infrastruktura që është gjëja më bazike, që po flasim për rrethe, po flasim për fshatra, po flasim për qytetet cilat kanë mbetur pa mjek, aty duhet ndryshuar fillimisht infrastruktura. Dhe të infrastruktura pa dyshim që përfshihen edhe pajisje me medikamente për kase. Tekstet janë të përkthyera, laboratore dhe praktika nuk bëhen. Atëherë çfarë mbetet mendja jonë dhe imagjinata jonë? Historia na ka treguar që
sistemet detyruese apo sistemet autoritare gjithmonë kanë rezultuar të jenë të dështuara në fund. Qeveria e ka marrë këto masa për të vjelur dhe disa parat tjera nga studentët shqiptarë, që në rastin konkret janë studentët e mjekësisë. Dhe preteksti ka qenë që neve, cituar nga ministria, po vjedhim taksa paguesit. Neve marim bursat, neve pas kemi tarifën më të ullët në universitetet në Balkan dhe në Europë, ndërkohë që ajo që ka neve në afron universitetit dhe vetë sistemi është ndërkohë akoma më ullët se minimalja. Ka edhe zëra për privatizimin e universitetit, pikërisht prave për të vendosur atë tarifë që është thënë, do të kalojë në një privatizim të universitetit, pra në një mosfinancim nga ana e shtetit për universitetin tonë. Ndërkohë ka kaluar një muaj nga ky emision dhe pyesim studentët, çfarë do ndodhë në shtator? Kam orestin këtu një prej studentëve mjekësisë. Atëherë, neve kemi nxëruar të gjitha masat që mund të merrnim për të kundërshtuar këtë ligj që po vendoset. Protestat tona nuk ndalojnë as gjatësinës më të nxehtë të vitit, gjatë verës, dhe në shtator mendojmë që do ta ndjekim si nga ana ligjore në gjykatat për kase që merren me kundërshtimin e ligjit dhe pasaj dhe me bojkot të vitit akademik, i cila është një masë ekstreme, por për raste ekstreme duhen marrë edhe masa ekstreme. Mund të shtoj që disa student edhe kanë filluar të tërheqin dokumentacionin për transferim të studimeve jo vetëm në universitete tjera private, por edhe jashtë vendit ku tarifa e studimit është shumë herë më e lirë. Dhe nga kjo që ne për na propozohet. Pra po thoni që kjo vendimarje në vend që t'ju mbaj ju këtu, po ju largon? Mund të themi që po në largon. Po në largon nga vendi ju, po në largon nga universiteti jonë, edhe nuk mendoj që është gjë e duhur. Të paktën t'ishte propozuar që edhe të bisedoj me studentët të bëj një tryezë përbashkët që edhe vendimet të merreshin me përfitime të dy palë, jo vetëm të njërës palë. E qartë. Ka patur ndikim emisioni FOL, ka qenë një emisioni drejt për drejt që u realizua me student këtu? Në fakt, unë ju falenderoj që jeni marrë edhe me temën e studentëve, pasi nuk kemi pasur shumë hapësira në çdo televizion, mesazhet tona edhe janë transformuar dhe nuk e di me qëllim apo jo. Impakt ka pasur, ne shikojmë që edhe shtresa që na kanë mbështetur ka ardhur duke u rritur, mbase edhe janë qartësuar më shumë mbi ligjin, janë qartësuar mbi ato çka pret, mbi shkeljet të drejtave të studentëve, dhe tani është një grup më i madh që na mbështet, por mund ta ndaj këtë edhe mbi brezat. Ne shikojmë brezin e madh ose brezin pak më të rritur që është me atë nostalgjin komuniste që mendojnë që kjo është gjëja e duhur që po bën qeveria, dhe brezi i ri i cili është pak më demokratik, më liberal, që mendojnë që çdo e drejtë që është fituar duhet luftohet deri në fund për ta. Faleminderit. Shumë faleminderit dhe juve që interesoheni për studentët. Ju flas nga fshati Sojnik. Është një nga fshatrat më të bukur që un kam mundur të shoh e të përjetoj bukuritë e tij në të gjithë karrierën time gazetareske. Shikojeni vetë pamjet. Andaj është Pogradeci, kthej është Korça. Un ndodhem 30 km larg Gramshit. Jam i rrethuar nga gjitha anët nga një natyrë perfekte. Kush nuk do ta donte që të jetonte në mes gjelbërimit, aq më tepër Tirana, e cila është e zhytur në beton, në zhurmë dhe në tymra. Po për të ardhur në këtë fshat është një mision shumë i vështirë. Është shumë i vështirë për vetë fshatarët, imagjino për dikë që do të vijë dhe ta shoh. Arsyeja është shumë e thjesht. 5 km apo për 10 km rrugë që janë sinë mes jetë. Është çakull, xhavor, është një lloj katrahure që vetëm rrugë nuk mund të quhet. Sojniku është një fshat i lashtë. Është një fshat që në vitet 1913 ka qenë nën prefekturë. Pas çlirimit ka qenë qendër lokaliteti ku nga këtu drejtoheshin gjitha institucionet për tre komuna. Dikur në këtë fshat ka patur një shkollë e cila kishte mbi 600-700 nxënës. Është ajo shkolla atje, ajo shkolla që sapo pam, gati 50 mësues. Pastaj kishte në vitin 1976 u hap shkolla e mesme përgjithshme, arsimit përgjithshëm. U hap shkolla e mesme bujqësore. Ajo ndërtesa që shikoni ka qenë spitali i Sojnikut. Pra kjo ndërtesa këtu dy katshe, që është rrënuar komplet. Ka patur 23 punonjës, kishe shërbim pediatrie, patologjie, kishe stomatologji, farmaci, radiografi, laborator.
Pra ishte spital me shtrim, me shtretër. Tu vlonte fshati nga mbrëmjet e vallëzimit me rinin. Ka qenë ajo qendra e kulturës? Ajo qendra e kulturës. Mm-hmm. Tu bëshin teatro të vegjël, tu bëshin estrada me amatorët e fshatit. Tu bëshin spartakiadat. Tu kanë qenë 230-240 familje. Tani, Soniku si që shikon, ne kemi ngelur shumë pak. E vim një pengesë që i pranon njerëzit të kthehen në rruga që sa pefa. Të vjen as elektricisti, as hidrauliku, të vjen as baza materiale. Sa nxënës ka pas në kohën tënde? Rreth 800 nxënës. 800, sa ka sot? 5 nxënës, 5 mësues. Kan ardhur vetëm kur bën votat. Kan ardhur, a? Kërkojnë votën gjitha llojt. Kan ardhur premtime gjitha llojt dhe nga kryesorët. Nga të mëdhenjtë. Para se gjë s'është bërë. Ka ardhur ai i drejtori i komunës tonë. Do më dhe shkolla. Amani dhe minetën atë bëhet për vdek. Se ku vdesin njerëz, po me aty. Vetëm për vdek. Atë keni edhe për shkollë, edhe për bashkë nga një dasmë, po tani dasmë po bën kanë ska dasmë më këtu, po nëse ska çuna më jam i këntar. Këtu nuk jetohet më. Nuk jetohet. Shkollë jo, spital jo. Smuret një këtu vdes direkt. Nuk vjen dot një, si arrin vesh. Se vdes nuk ka rrugë, nuk ka makinë. A që kam gjetur zonën sa jam lodhur. Po asnjës se kam marrë seriozisht asnjë gjë. Si është puna e fshatit tuaj? Fshati janë është fshati braktisur. Tani, a banojnë njerëz apo s'banojnë? Banojnë. Po s'ju i braktisur? Po i braktisur, se flasim i braktisur nga njerëzit që janë të detyruar të shërbejnë fshatet. Tani, shkollë ka? Ja. Qëndër shëndetësore? Asi gjë fare nuk. Duhet blektoria, ore duhet blektoria. Po jepi një ndim, qoj një rrugë që hy zajtori, të ve zajtori ke ferme aty, ai ka ferme, mbahet me të, ai ka që të ca kokë dhia, nuk e disa ka. Ngarko ko marrin këtu, që në është vujtje kjo. Kam marr ambulancën telefon, ambulanca më tha nisi me makinën që këtu se lart nuk ngjiten, e kam çuar deri në fshat në Sam. Kam fatëruar makinën, me çka vajtur deri aty me makinën, se kam fatëruar vetë në Sam, pastaj kam hyrë në ambulancë. Po të mos kesh mundësi ta faturosh? S'ke. Dis. Ska. Ne vetëm duan jemi të dërguar që do ikim. Shkolla e para, spitali ska. Tani kemi një infermierë ne nga fshati Lenijës. Vine ajo këtu, është këta se dhe vine, të rinë dhe në ditë dhe ikën. Ja u smur njeri tani mas dhe i tesë, kun dhe gjesh? Kam vën redhe të trinë, të qunat e mi njëra të parë, që thonë, po që se regulohet rruga, ne duham të vim, duham të ambajmë qëndër në tje, duham të investojmë. Miqë të emisionit folë për shëndetje. Ju flas nga fshati Qëraf, është një nga fshatat më të mëdhenjtë të Pogradecit. Një fshat që ta ka ënda që tjetosh, sepse është gati-gati si qytes, por me një hallë shumë të madhë. Në këtë fshat nuk është vënë dorë në 32 vite. E shikoni këtë rrugë? E pra, kjo rrugë rrihet nga 10 kamion të guroreve. Janë disa gurore që janë në kufit e fshatit dhe këto gurore e kanë katandisur pikërisht të fshat në këtë gjendje, ajsa banorët janë të alarmuar. Janë ngritur në protest, jo një herë, po disa herë, dhe kanë kërkuar dhe ndihmën e televizionit tonë për ta pasqyruar se çfarë po ndodh në këtë fshat. Asnjë lloj financimi se zhvendon këtu. Pra pas 90-s, nëse unë dua të kërkoj diçka këtu, nuk ka? Jo. Diçka të bërë nga shteti? Jo. As të zhvendon. Këtu ja. Ja si që shikoni këtë qenë. Ku ndodhen? Problemi i gruave këtu ka qenë 93-shin që vazhdon. 93-shin. E deri më sot. Kalojnë të gjitha këtu, ë? Çdo lloj mjeti këtu. Njëra këtu afër poshtë nesh, siç e pe këtu ja, gruoria e Errarës. Po. Tu se këte janë ndërët e tjera, granile, qakull, ku ta diu. Ky asfalti i kujtë është, ku që e ka shtruar? Që në kohën e diktaturës shtruar këtë rrugë. Tu ka kalon kamioni të tonelazhit e është 200 tonë. 200 tonë në këtë rrugë fshati? 200 tonë, është 6 taksë, nuk ka orar këtu. Se kur vjen, se kur kalon, orar që venë fëmijët në kopësht, orar që iki njerëzit në shkollë, iki në punë këtu, kalon kur duan ata, si duan ata, edhe sa herë të dua. Ne jemi me atë që të mos e zhvilloj pronën, po duke e zhvilluar pronën, jo të na mbytin edhe me tym. Dhe kryetari bashkisë duhet vi këtu të japi llogari për atë kartë që ka firmosur. Në që përfaqësues 4-5 veta këtu, dhe është premtuar të kaloj rruga më atë. Nisën e punimet, erdhën e sklavatori, punovi atë sa punovi. Me mirë kuptim të kaloj natën dhe të lagjet rruga. Tash nga ora 10 po e kaloj 9, 8 në orën 6 kaluan dia. Në kë qytet, në kë vend të botës kaloj me tonash. Se nesër në fakt keqësi nuk më përgjigjesi njëri. Tu gjithë fshati ka frikë. Ktu kërcënohen. Është bërë presion para fushatës. Partia Socialiste Arti Demokrate.
Këtu janë këtu, të mbajnë njëri tjetrin të tirët këtu. Por edhe rruga të shtrojt e kamionët të ndalojnë. Po jo, për rruga le të bëhet, se shumar. Një majgjel përe, të thua si ja këte e benë. I ndyren veroza, po beri spitale, beri fabrika, beri shkolla, beri ato, e i ndyri që ja, ajde i ndyri. Ja unë sa të mirit, sa të bukurit, e burum. 30 e sa vjetë e s'kan beri një, të thua si ja këte kan beri ata. Një anit e se na e ndë, na bënda ule. I drejtojmë kryetarit bashkis. Inshallah e dëgjona dhe kryeministri e gjitha ta. Ky fshat është lënë i jetim. Pyetja është çfarë ka ndryshuar në këto dy javë. A ka reaguar bashkia e Pokradecit? Kanë reaguar kompanit që menaxhojnë guroret? Unë kam Klementin, Klement, një pyetje për MCN. Pas atij emisioni, pati reagim? Të, ka patur një reagim shumë i vakët, është, po shpresojmë të rregullojë gjithçka. Aktualisht, mjetet e transportit tonazhit të rëndë vazhdojnë punën. Kalojnë e kjo rrugë që në mëngjes deri në darkë. Shpresojmë tash të dëgjohet zëri i protestës tonë dhe presim edhe nga juve të ngrit akoma më shumë zëri se vetëm me premtime jemi deri këtu. Pas emisionit kush erdhi këtu? Nuk ka erdhur njëri të na takojnë protestuesit, po kanë erdhur, na ka dhënë premtime, e kemi dëgjuar në rrjetet sociale kryetarin e bashkisë aktuale Pogradec. Rruga vazhdon unaza që do kalojnë mjetet e tonazhit të rënë. Për momentin ajo është në punim të sipër. Disa ditë pas erdhi vetë kryetari bashkisë. Po, po, erdhi vetë kryetari bashkisë, nuk e di ma e kea ndikur këtë protestën tonë, po normale se patronazhistët do t'ja kenë çuar. Shpresojmë ta ketë parë, ne nuk kemi gjë personale me asë njeri. Po? Shpresojmë ta dëgjohet problemit tonë. Kamionin të tonazhit të rënë, vazhdojnë, kalojnë këtu zotëri. Ka pas dhe një premtim për këtë rrugën kryesore, për shtrimin e saj, pra ato po, betonët që kanë betur aty? Po, ato ka 2 muaj aty. Erdi kryetari aktual, na premtovi ta në fund të korriku, data është 20 sot. Shëshkojmë gushtin se korriku iku. Jini persona shumë të veçantë, jini në interes të popullit. Asë njëri nuk ju shantazhon, edhe nuk ju blenë dot për atë që beni, jini shumë të respektuar. Ju faleminderit. Këtu janë disa copëza të mozaiku të stërmalë, të halleve dhe problemeve që kanë sot shqiptarët. Janë pikërisht këto probleme që i shtyn ata më pas, të largohen rrugëve të botës, pa dallim moshe, pa kthyer kokën pas. Përmes emisionit kemi mundur të mësojmë dhe të kuptojmë se pas çdo problemi dhe konflikti social, qëndron qeveria qendrore dhe pushteti vendor, si dhe segmente apo individ me lidhje të ngushta me pushtetin, të cilët fshihen pas petkut të biznesmenit që do të zhvilloj vendin, por që në realitet vepron të kundërtën. Emisioni Fol rikthehet në shtator në televizionin MCN për të vijuar misionin që i ka vënë vetes, të dëgjoj zërin e shqiptarëve kudo ku ata jetojnë, pa dallim dhe pa censur. Nga unë Erion Skëndaj, pushimet mbara.